Para, ne nuk presim kurrësi që opozita votoj as aktin normativ për buxhetin, as buxhetin pas disa javësh. Ja, ky është një nga ato votime që gjithmonë ndan majorancën nga opozita. Nuk ka një opozit në botë që të votoj buxhetin e majorancës. Sepse beteja në demokraci, në pluralizëm politik, është e tillë që ne ndajemi nga njëri titi pikërisht tek votimi për buxhetin. Ju doni të vinin në qeveri dhe ta bëni ju buxhetin e vendit duke qeverisur dhe ne kemi alternativën tonë. Dëgjova sot disa diskutime dhe zonja Tabaku më e ndezura ndër to, përsa i përket diskutimit, e cila fliste për ose vinde në dyshim qasjen ton të majtë. Dhe në fakt, këtu bëri një gafë, sepse një ndër propozimet që bëri, është një prej atyre diskutimeve që në Bundestagun Gjerman para pak ditës kishte dhe debatin më të madh. Ku partia si motor e asaj që ka mbetur nga Partia Demokratike në Shqipëri, ishte kundër pikërisht një propozimin që bëri zonja Tabaku këtu. Ne jemi të majtë, do vazhdojmë të jemi të majtë, dhe ajo që kemi bërë sot përmes paketës së re të rezistencës është pikërisht konfirmim i asaj që ne duam të qeverisim dhe të bëjmë sa më shumë politika lehtësuese mbështetëse në këtë kohë lufte për ata që janë shumicë në këtë vend dhe që janë ata që e vuajnë më shumë pasojat e kësaj krize. Kishte plot diskutime këtu për sa i përket fashës së 800 kW-t. Dhe po ju arri konfirmoj që 96% e konsumatorit familjar janë këta poshtë 800. E konfirmuar edhe nga komunikimi sotshëm i ministres, zonës kryeministes Balluku, por nëse doni mund t'i drejtoni me shkresa operatorit të sistemit të shpëndarjes energjisë elektrike, e cili do t'ju konfirmoj që vendimarja jonë, që për të mos prekur fare, çmimin e 96% të konsumatorit familjar është politik e majtë. Kur kemi arë në pushtet në vitin 2013, kemi ndërmarrë një politik të taksimit progresiv, duke taksuar më pak 95% të qytetarve dhe duke taksuar më shumë atë 5% që është pjesa më e pasur e vendit. Pikërisht e njëjta qasje, pa asnjë dallim, nga 2013-a, sot në 2021. Tani, unë gjithmonë ua bëj këtë pyetje dhe e di që nuk keni përgjigje. Unë nuk pres që ju ta votoni buxhetin. Natyrshëm që opozita thot, duke qenë se është ka avantazhin të jetë me duar në xhepa dhe që nuk ka asnjë lloj përgjegjësie, mund thot që këtë bëjeni kaq. Dhe gjithmonë ua bëj sfidën, hajdeni ju me një propozim. Është shumë e thjeshtë, tu është kjo s'bën. Po si e mendon, çfarë propozon ti zot Rote? Sepse ne themi që të shtojmë edhe 2 miliard lek për të rritur pensionet e 674.000 pensionistë. Ju jeni kundra? Ashtë. Jo, jeni kundra, dakord. E kuptoj, jeni kundra. E dyta është se pensionisti që ju ka zënë derën e partisë nuk jeton me pensionin. Përsa i përket pagave në sektorin publik, natyrshëm ne themi që për hir të kësaj situate, nga shtatori 90-or 2022, për 41.000 punonjës, të cilët janë policia shtetit, janë policia burgjeve, administrata, ne të shtojmë 713 milion lek shtesë, që do të thotë diku ke 5.000 lek, 10.000 lek, 5.000 lek për secilin prej kategorive shtesë në muaj për të përballuar këtë situatë vështirë. Që do të thotë për dhe pastaj shkojmë në vitin 2023, sepse jemi gati për të bërë edhe parashikimet që kemi me plot 2.9 miliard lekë shtesë për 41.000 punonjës në sektorin publik. Pastaj shkojmë tek paga minimale. Është viti i vetëm në gjithë ato vite që ne kemi rritjen për pagën minimale me
35.000 lek brenda 20 ditë. Pagën minimale, 35.000 lek brenda 20 ditë. Që do të thotë që 200.000 punojës çdo muaj marrin këtë rritje shtesë. Pastaj shkojmë ke ndihma ekonomike, që nuk i hyj këtë diskutimi fare me ju sepse në këtë vend kur Saliu dhe Iliri qeverisnin bashk, kur Saliu dhe Iliri qeverisnin bashk, në këtë vend kishte ndihmë ekonomike 800 lek. 800 lek të reja ishte ndihma ekonomike. Kishte familje që merrin 800 lek ndihmë ekonomike. Dhe natyrshëm sot ne përsëri do të arrisim ndihmë ekonomike, por duke pasur fokus veçantë, sikur se kemi pasur gjithmonë, në rastin e familjeve në ndihmë ekonomike ku kryefamiliar është vetëm nëna. Natyrshëm që aty është është komplet një qasje tjetër. Dhe ne do ta dyfishojmë masën e përfitimit pikërisht për rastin e grave kryefamiliare me dy fëmijë, personat 65 vjeç e më lart vetmuar, pa pension plerëshirie, sepse mendoj që ata janë më të prekur. Tani vini këtu, edhe keni bërë një tabelë, keni lënë atje, pastaj ai që vuri tabelën nga ikja fusi gjumit, edhe e keni varë atje, e thoni, gjeni një vend, gjeni një vend, toni një vend të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, që nuk e arritur shumë. Sot, Britania e Madhe ka nivelin më të ulët të shkëmbimit të poundit me dollarin, që nga viti 1985. Goditjen më të madhe të inflacionit, nivelin më të lartë inflacionit, për një lloj krahasimi, e dini që sot, në Shqipëri inflacioni është më i ulët se inflacioni në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk bëjmë atë gabimin fatal të nemi të dytët mas Gjermanisë, e bënde njëri atë, nuk ka kjo lidhje e fare. Po po them, ky është realiteti. Ashtë. Jo, jo, fare, fare, s'ka lidhje. Sot, ky është shifra. Pa dyshim që arsyet janë komplet ndryshme, ndoshta ne nuk kemi aq shumë të ekspozuar, po prap se prap, kur bie fjala për gjitha këto produkte që kemi produkte importi, përfshirë këtu karburantët, kjo është. Unë e di fare mirë që ju qeshet, se ju për qeshur jeni, se për punës jeni. Ju sa herë ju jepet mundësia, i fusni i qeshme, edhe shnetet mira se duke ditë që s'ke fare as 2025-ën, as nuk e kem plan për t'arë në pushtet, je, qesh, por e vërteta është që ne mirë presim nga ju, që ju për këto të shështje, që ne u tha për mburojnë sociale, ndihmën ekonomike, personën me aftësi të kufizuar, për pagën minimale, për pagën sektorin publik, për mbështetjen pensionistët. Në kushtet që jemi, Shqipëria ka 43 miliard lek, ose sa i bie 380 milion euro, në dispozicion qeveria shqiptare t'i vendosi për këtë mburoj sociale që duhet pa tjetër t'u vem ndim dhe natyrshëm, që po e shtojmë edhe tek bujësia, dhe thirrja ime për gjithë ata bujqë që na ndjekin është këtë vit na duhet të mbjellim më shumë grurë se çdo vit tjetër. E vërteta është që viti 2022 që po shkon drejt mbylljes kishte çmim më të lartë në tregun vendas të grurit. Nuk kishte asnjë fshatar që ta shiste grurin me atë normën minimale të proteinës. Ta shiste grurin 9450 lek. Jam 1000% i bindur që vitin tjetër do të jetë 650. Po të marrësh konsiderat që sa është kultivuar sot në Ukrainë, sa është vjedhur nga rusët, sa është dëmtuar nga bombardimet në Kharkiv në rezervat e mëdha të grurit, dhe gjitha këto arsye bëjnë, dhe prandaj ne kemi vendosur edhe 5 miliard lek vjetra ose 500 milion mbështetje për çdo fermer, çdo bujk që ka 1 hektar tokë, le të bëhen në bashk, është një mënyrë e mirë edhe për të bashkuar dhe të kemi sa më shumë. Kjo është e sigurt që nuk kemi në kohën që do sigurojmë bukun brenda këtu, por e vërteta është që do ulim një përqindje të madhe të asaj që ze gruri në importet shqiptare.
Shumë faleminderit, ju shqyrë që ju kemi dhe vazhdoni se keni mirë. Faleminderit, Zoti Balla.